Mëngjes të gjithëve, gëzojmë që keni ardhur. Edhe gëzojmë që shikoj. Gjithmonë është bekim që populli i Perëndisë mlidhet së bashku si një familje për të ngritur lart emrin e tij, për t'i dhënë lavdinë që ai meriton. Edhe nuk ka zgjedhje më të mirë që zgjedhja e duhur, arsyeshme, që çdo besimtar i vërtetë në Jezu Krishtin bën çdo të diel të bashkohet me popullin e Perëndisë për të ngritur lart emrin e tij, për të dëgjuar fjalën e tij, për të pasur bashkësi me popullin e Perëndisë. Pra nuk ka gjë më të mirë dhe më të dobishme. Në fakt, para se ne të shkojmë te mesazhi që ne kemi sot, së bashku do doja pak t'ju të rriqa vëmendjen tek Luka kapitulli 8. Në fakt, her pas here do t'ju tërheq vëmendjen në lidhje me mënyrën si duhet të dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Pra, jo vetëm të dielën, por çdo herë që ne dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Por le të hapim bashkë tek Luka kapitulli 8. Do të shikojmë vetëm vargun 18. Këto fjalë vinë drejt për drejt nga Zoti ynë Jezu Krisht, dhe ai thotë kështu. Pra, Luka 8:18 thotë kështu. Prandaj thotë, tregoni kujdes se si thotë dëgjoni. Sepse atij që ka do t'i jepet, kurse atij që nuk ka do t'i hiqet dhe ajo që ai kujton se ka. Interesant apo jo? Pra, mënyra se si ne dëgjojmë fjalën e Perëndisë përcakton se çfarë do ndodh ne me atë çfarë ne kemi dëgjuar. Nëse ne e kemi dëgjuar fjalën e Perëndisë, jo si fjalë e Perëndisë, pra lejon t'ju kujtoj që çdo herë që fjala e Perëndisë predikohet siç duhet, këtu nga ky podium është Perëndia duke folur juve. Nuk jam unë. Unë s'kam asnjë gjë për t'ju thënë juve. Perëndia ka, edhe ju jeni populli i tij, jeni njerëzit e tij, dhe sa herë që dëgjoni, ndërkohë që hapet fjala e Perëndisë, predikohet siç duhet, është duke folur Perëndia. Dhe nëse nuk po dëgjoni këtu përpara, nuk po dëgjoni Perëndin. Jo mua. Por nuk ka rëndësi kjo. Çështja është që nëse nuk dëgjojmë thotë Jezusi në mënyrën e duhur, pra nuk e kemi marrë si duhet, edhe ajo thotë që ne kemi, mendojmë se e kemi, edhe ajo do ta merret. Nuk do të na shërbej për asgjë. Pra, çfarë më thon praktikisht? Do thotë që nëse ne nuk kemi vëmendje të plotë, nëse ne jemi në mënyrë aktive, me mendje, me vesh, duke dëgjuar fjalën e Perëndisë, duke e pritur me një ngulm të madh, çfarë do të më thotë Perëndia sot mua në fjalën e tij. Jezusi thotë, edhe ajo që ti mendon që e ke marrë, edhe ajo do të merret, do të ketë asnjë vlerë për ty. Pra kërkon që ne dëgjojmë me besim, që Perëndia do të na flasë. Perëndia flet gjithmonë, thjesht që ne nuk jemi duke dëgjuar atë. Problemi është me ne, jo me Perëndin. Nuk jemi të gatshëm ta dëgjojmë për t'ju bindur atij, aq më tutje. Sepse nuk na pëlqen ajo gjë që ai thotë. Kështu që ju ftoj ta dëgjojmë me vëmendje. Edhe psalmisti na kujton te Psalmi 119 çfarë thotë? Unë thotë e kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time, në mënyrë thotë që të mos më katoj ndaj teje. Pra, ai e donte ai shumë Zotin, që e donte edhe fjalën e tij, sa e kishte futur, memorizuar përmendësh fjalën e Perëndisë, futur në zemër, në mënyrë që të mos më katonte thotë ndaj Perëndisë. Prandaj ju ftoj të dëgjoni fjalën e Perëndisë, dëgjoni Perëndin, ndërkohë që hapet fjala e Perëndisë. Dhe ju ftoj me këtë në mendje të shkojmë përpara atij shkurt, lutemi që ai do të na japë edhe hir që të dëgjojmë të sa predikohet Perëndin përmes fjalës së tij. Le të lutemi së bashku. O atë ne vim në praninë tënde, vim të fronë ju të mëshirës dhe hirit. Falenderoj Zot që në çdo kohë ka mëshirë dhe ka hir për ne. Në anë Krishtit. Edhe kërkojmë hir dhe mëshirë Zot tani që ne me gjithë qenjën tonë, me vesh, me mendje, me gjithçka jemi fokusuar tek ti, te fjala jote, çfarë do të na thuash ti përmes saj. Edhe lutem Zot që do ta dëgjojmë atë si fjala jote, do ta besojmë si fjala jote dhe do të bindemi si fjala jote. Lutemi në emrin e çmuar të birit të dashur. Amen.
çfarë ju motivon juve të bindeni Perëndisë në jetën e përditshme? Pra nëse ne jemi krishterë, do thotë që një krishter është ai që i bindet Perëndisë dhe çfarë na motivon neve. Pastaj, a jemi të përkushtuar me trupat tanë që të shërbejmë Zotit në mënyrë flijuese? A kemi zbuluar neve kuptimin dhe qëllimin e jetës tonë? Nëse nuk e keni zbuluar, si mund ta zbuloni? Pra cili është qëllimi dhe kuptimi i jetës? Si e shikoni botën dhe gjërat e saj? Çfarë marrëdhënie keni ju me botën dhe me gjërat që janë në botë, ose të botës? A keni bërë kompromis me botën dhe me njerëzit e pashpëtuar, kudo që janë ata? Pastaj, apo e lejoni botën të diktojë ju mënyrën se si mendoni dhe se si veproni? Në qoftë në shtëpi apo kudo. Pastaj, si shikoni ju jetën? Kur ju zgjoheni në mëngjes për të shkuar në punë, apo për shkuar në shkollë, apo diku tjetër, a dilni me gëzim? Që keni shpresë, a dilni me shpresë, me gëzim? Apo mos jeni bërë në fakt një njeri cinik me jetën dhe me njerëzit? Apo mos ndjeheni nga ana tjetër si një njeri që ju ka mundur jeta, që ju ka lëshuar zemra? Apo mos ndjeheni si një njeri që keni hequr dorë nga jeta e shenjtë? Ju keni provuar dhe keni hequr dorë duke thënë se nuk kam çfarë bëjmë, jam i mundur. Nuk ja dilet. Ju keni provuar dhe keni dështuar e thoni s'është e mundur. Ju mbase keni dëshirë të shenjtëroni, mbase ju keni dëshirë të rriteni, keni dëshirë t'ju përdorë Zoti, por ju nuk dini si, ose ju keni hequr dorë duke thënë që është e pamundur vërtet, nuk mund bëj asgjë për të. Ose dëshironi fakt, siç thash, të rriteni, por në betejën tuaj me mëkatin, ju jeni përplasur kaq shumë me mëkatin në betejën e përditshme në brenda jush, sa ju keni thënë, si ja vlen, është e pamundur fitosh për mëkat. Edhe jeni dorëzuar, keni hequr dorë nga shëndërimi. Jeni dorëzuar fare. Tani, ne jemi kthyer tashmë te letra e Romakëve, jemi kthyer te kapitulli 12. Dhe le të hapim Biblat atje nëse nuk i keni hapur, siç shikoni në ekran, pra letra Romakëve kapitulli 12, vargu 1 deri në 2, dhe herën e kaluar në fakt mundëm të mbulonim vetëm vargu 1, por sot do të kthehemi tek vargu 1 dhe 2 për të përfunduar ose mbaruar me vargun 2. Edhe unë shpresoj dhe lutem që ndërkohë që ju dëgjoni Perëndin t'ju flas përmes fjalës së tij, të gjeni shpresë. Të merrni përgjigje për pyetjet që ju mund të keni, të ngjashme me pyetjet që unë bëra. Edhe siç e dini, në 11 kapitullit e parë kemi parë në këtë letër kryesisht anën doktrinare, dhe tani vim te kapitulli 12 deri në fund të letrës, që fokusohen tek ana praktike, pra si duhet jetojmë në dritën e asaj çfarë ne kemi mësuar në këto 11 kapituj. Pra 11 kapituj i parë na tregojnë neve në lidhje me gjendjen tonë përpara Perëndisë, gjendjen tonë mëkatare në zemërimin e drejtë të Perëndisë, por Perëndia çfarë ka bërë? Perëndia nuk na ka numëruar neve siç meritojmë mëkatet tona, por Perëndia i ka vënë mëkatet tona, ja ka numëruar birit të tij të dashur që erdhi në botë për na shpëtuar neve mëkatarët, dhe dënoi atë për mëkatet tona, dhe pastaj përmes besimit në Krishtin ai jo vetëm që nuk na ka numëruar neve mëkatet tona siç meritojmë, por na ka dhënë në mënyrë të pamerituar në hirin e tij drejtësinë e Jezu Krishtit, pra të njëjtën që të përsosur që Jezusi jetoi për ne. Dhe Perëndia na ka shpallur neve të drejtë të shenjtë në Jezu Krishtin. Tani, ndërkohë që ne vim te vargu 1 dhe 2, ne kemi thënë që ne do të shikojmë kryesisht tek marrëdhënia jonë me Perëndin, pra si duhet të jetë marrëdhënia jonë me Perëndin. Pastaj, në vargjet 3 deri në 8 do të shikojmë marrëdhënien tonë me vetveten dhe me kishën. Pastaj do të shikojmë në vargjet 17 deri në 21 do të shikojmë marrëdhënien me të jashtëmit, madje edhe me armiqtë tan. Pastaj do të shikojmë në kapitullin 13 vargjet 1 deri në 7 marrëdhënien tonë me shtetin. Pastaj në vargjet 8 deri në 10 kapitulli 13 do të shikojmë marrëdhënien me çdo njeri, pastaj do të shikojmë marrëdhënien me Jezu Krishtin, pastaj do të shikojmë kapitullin 14 deri në
vargu 13 kapitulli 15 shikojmë marrëdhënien e të fortëve me të dobëve, siç Pali na tregon atje, dhe pastaj në fund fare nga vargu 14 i kapitullit 15 deri në fund do shikojmë përfundimin e letrës. Pra çfarë na thot si përmbyllje apostulli Paul, pra çfarë na thot Perëndia përmes apostullit Paul. Tani edhe një herë le të lexojmë vargjet 1 deri në 2 për t'ia kujtuar, edhe shpresoj që ju keni bërë përpjekje në fund të buletinit thotë që këto vargje ne ti mësojmë përmendësh, shpresoj që në njëri dhe ka vajtur mendja deri në fund të buletinit në brenda dhe ju keni kujtuar që ti mbani mend përmendësh këto vargje. Unë shpresoj që nëse nuk i keni mbajtur përmendësh të bëni punën për t'i mbajtur përmend, sepse janë vërtet vargje të rëndësishme që ne do të na vlenin dhe do na shërbejnë në rritjen tonë shpirtërore. Por le të lexojmë këto vargje. Prandaj ju bëj thirrje o vëllezër nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, ti paraqisni trupat tuaj si fli të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndin, që është shërbesa juaj e mençur, dhe mos u konfirmoni me këtë botë, por transformoni u thot me anë të ripërtëritjes së mendjes, që të provoni se cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri vullnet i Perëndisë. Dhe në fakt çfarë ne kemi parë, si mesazhi herën e kaluar ishte pak më i gjatë, mendoj se do ishte më mirë për ju që të keni një përmbledhje të mesazhit pak më të shkurtër. Edhe shikoni çfarë mesazhi që na japin këto vargje. Ju lutem të dëgjoni. Domethënë dëgjoni Perëndin, jo mua. Çfarë po na thot Perëndia përmes fjalës së tij? Kuptimi, gëzimi dhe kënaqësia e vërtetë në jetë është i paraqesim çdo ditë trupat tanë në mënyrë flijuese, në bindje dhe shërbim të plotë Zotit sipas vullnetit të tij që zbulojmë përmes ripërtëritjes së mendjes së tij në fjalën e tij. Dhe çfarë ne shikojmë, në fakt çfarë kemi parë është vargjet 1 dhe 2 përmbajnë një thirrje urdhëruese urgjente të dyfisht, me një motiv të dyfisht, si duhet jetojmë jetën e resit krishterë në botë. Pra, na thret të jetojmë jetën e krishterë me një motivim të dyfisht, duke na bërë thirrje në dy drejtime në lidhje me jetën e krishterë. Dhe kemi parë në herën e kaluar, kemi parë vargun 1, motivin dhe thirrjen e parë urgjente urdhëruese që na jep Zoti ynë, në fakt përmes apostullit Paul në vargun 1. Dhe me lejoni fakt t'ju kujtoj ato shkurtimisht para se ne të kalojmë tek thirrja e dytë urgjente urdhëruese për jetën tonë si të krishterë. Me lejoni pra të kujtojmë pyetjen pra kryesore, çfarë motivon të krishterin pra të shërbejë Zotit? Çfarë do t'i motivojë juve që t'i bindeni Zotit në shërbim ndaj tij? Tani sipas vargut 1, motivi i jetës së krishterë është dyfisht, të kuptuarit dhe të besuarit e ungjillit dhe përjetimi i mëshirave të Perëndisë përmes besimit në ungjillin. Pra këto janë dy në fakt, janë një, por janë të lidhura me njëri, motivi dyfisht dhe arsyeja pse ne duhet i bindemi Perëndisë dhe duhet jetojmë jetën e krishterë. Pra nëse ne e kuptojmë dhe vazhdojmë të besojmë ungjillin, duhet të na çojë, thot apostulli Paul, tek një përgjigje të dur dhe të vetme të arsyeshme, tek dhënien e plotë të vetes tonë Perëndisë në bindje ndaj fjalës së tij dhe shërbim ndaj tij. Dhe çfarë kemi kuptuar në fakt ne por në kapitullin 1 deri në 11, kemi kuptuar gjendjen tonë mëkatare para Perëndisë në zemrimin e tij, dhe pastaj kemi parë çfarë ka bërë Perëndia për neve me anë të Jezu Krishtit, birit të tij, duke na dhënë neve shpëtimin falas përmes besimit në të. Pra Perëndia edhe një herë na ka shfaqsuar neve falas, na ka bërë të drejtë falas në anë besimit në Jezu Krishtin. Pra në mënyrë që edhe një herë të jetojmë jetën e krishterë, në mënyrë që të jetojmë një jetë të bindur ndaj Jezu Krishtit, ne duhet kuptojmë dhe duhet vazhdojmë të besojmë këtë ungjill që ne kemi parë të predikuar nga kapitulli 1 deri kapitulli 11, dhe duke kuptuar atë, pra edhe një herë, duke e besuar atë, duhet të dalin rrjedhimet të ungjillit për jetën tonë të përditshme. Pra kërkon punë. Me fjalë tjera, duhet të mendojmë ungjillin, duhet ta besojmë ungjillin dhe të nxjerrim rrjedhimet që ky ungjill ka për jetën tonë të përditshme, sipas kapitulleve 1 deri në 11. Tani, pas kapitulleve 1 deri në 11 kemi parë që apostulli Paul i përmbledh gjithë këto kapitull duke na thënë dëmshurinë e madhe të Perëndisë, dhe kjo dëmshuri janë në fakt
mëshirët e panumërta, të pafundme dhe hirit i pafund, në mënyrë specifike, në fusha caktuara, domethënë të jetës tonë, pra nuk është thjesht gjëra të përgjithshme, por çfarë ne kuptojmë është që çfarëdo që na ka dhënë Perëndia dhe çfarëdo që ka bërë Perëndia ndaj nesh është diçka që ne nuk e meritojmë, por është një favor krejtësisht i Tij ndaj nesh në Jezu Krishtin. Nëse ne i kemi përjetuar në fakt këto mëshira sovrane në shpëtim në jetën tonë në mënyrë specifike, konkrete në jetën tonë, duhet na motivojnë neve në jetën tonë përditshme si duhet ta jetojmë jetën e krishterë. Pra, në fjalë tjera, çfarë do thotë kjo? Ne jemi borxhlim ndaj hirit të madh të Perëndisë. Nëse Perëndia pra ka vendosur pra gjithë mirësinë e Tij të madhe ndaj nesh, si duhet jetojmë si rrethin. Pra, megjithëse ne ishim mëkatarë, megjithëse ishim armiq të Tij, që kishim rebeluar ndaj autoritetit të dashurisë së Tij, ai çfarë ka bërë? Në dashurinë e Tij të përjetshme, ai na ka zgjedhur në Krishtin, na ka shfaqsuar në Krishtin, po na shëndëron në Krishtin, edhe do të na përlëvdojë neve në Krishtin duke na dhënë trupa të rinj në një tokë të re dhe në qiell të ri dhe duke mbretëruar me trashëgimi të përjetshme bashkë me Jezu Krishtin. Dhe jo vetëm kaq, por hiri i Tij që ka ardhur në mënyrë specifike si na ka shpëtuar neve personalisht, duhet të influencojë, duhet ndikojë në mënyrën si ne jetojmë jetën e përditshme. Edhe madje ke Romakëve 8:28 nge mësuar që ai bashkëvepron të gjitha gjërat në jetën tonë, gjitha gjërat në jetën tuaj, qoftë të mirat, qoftë të këqija, qoftë edhe mëkatin tuaj, për të shëndëruar ju dhe për të bërë si Jezu Krishti për lavdinë e Tij. Pra, nëse Perëndia edhe një herë ka bërë kaq shumë dhe po bën të gjitha këto gjëra në mëshirën dhe hirin e Tij të madh ndaj nesh, a e besojmë neve këto? A e besojmë në realisht që Perëndia është i tillë dhe vazhdon të jetë i tillë me ne? Nëse ne e besojmë, duhet ta jetojmë atë çfarë besojmë. Ndryshe nuk e besojmë nëse nuk e jetojmë. Apostulli Pavli thotë që si rrjedhimi pra i të kuptuarit të thellë dhe të besuarit të Ungjillit të Jezu Krishtit, që ai ka shpjeguar në kapitull 1 deri 11, dhe përjetimit personal të mëshirave sovrane të hirit të Tij në jetën tonë, me anë të Ungjillit, ai na thret neve, ka një rrjedhim sot të dur, ka një përgjigje të dur, të arsyeshme, të logjikshme, që ai thotë që ta japim trupin ton si fli të gjallë, të shenjtë, të pëlqyer, pranueshëm për Perëndinë. Dhe kjo thotë është shërbesa juaj e mençur ose adhurimi i vërtetë ndaj Perëndisë. Nëse ju e keni kuptuar pra dhe do e besoni Ungjillin, atëherë të rrjedhim duhet të ketë në jetën tonë. Apostulli Pavli por na thret neve pikërisht tek thirrja e tij e parë, urgjente, është që ta paraqesim këto trupin tonë si një flijim i gjallë, i shenjtë dhe i pëlqyeshëm në shërbim të Perëndisë. Pra, shëndërimi ynë do thotë që ne, çfarë do thotë shëndërim ndaj Perëndisë? Do thotë që ne sakrifikojmë jetën tonë, gjithë jetën tonë, në bindje dhe në shërbim ndaj Perëndisë. Do thotë që për shkak se Jezu Krishti ka sakrifikuar jetën e Tij për ne, ne ja sakrifikojmë jetën tonë në bindje dhe ndaj shërbim ndaj Jezu Krishtit. Pra, konkretisht çfarë do thonë kjo? Të japim gjithçka për Jezusin, gjithçka t'ia japim Jezusit, sa i dha gjithçka për neve. Ai na thret konkretisht ta paraqesim trupin ton, thot, si një fli të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndinë. Dhe ky është adhurimi i vërtetë. Shpëtimi ynë pra, që na ka dhënë Perëndia krejtësisht falas në hirin e Tij, ka vetëm një motiv që duhet na ka një gjë që duhet na çojë fali. Tek dhënia plotësisht e vetes tonë Jezu Krishtit, që do na kushtojë në fakt çdo gjë. Pra kërkon çdo gjë t'ia japim Krishtit. Ai që na thret neve të paraqesim trupat tan, ai na thret neve paraqesim trupat tan dhe na thret ne paraqesim gjithë veprimet që ne bëjmë me trupat tan si një fli i gjallë Perëndisë. Ai nuk na thret thjesht t'i japim zemrat tona Zotit Jezu Krisht, siç thon shpesh herë krishterët, por ai na thret neve të paraqesim këtë trupin si fli të gjallë në shërbim të Perëndisë. Shumë thonë që ja kanë dhënë zemrën Jezusit, por nuk i kanë dhënë çdo gjë tjetër Jezu Krishtit.
Edhe me lejoni që po i pyetje konkretisht. A i keni dhënë ju Jezu Krishtit zemrën dhe çdo gjë tjetër? Në fakt, shumë thonë që ja kanë dhënë zemrën Jezusit, por ata duan të jetojnë jetën e tyre sipas mënyrës së tyre, sipas qefit të tyre. Duan të veprojnë sipas mënyrës së tyre. Duan që të kenë prioritetet e tyre. Duan të kenë gjërat e tyre, por jo të Krishtit, jo prioritetet e Krishtit. Ata duan të japin Jezusit zemrën 1 orë, 2 orë në javë, ose të mbasë tërë javën, por nga ana tjetër duan të mbajnë për veten e tyre, pjesën e tyre të vetes së tyre, gjërat e caktuara të jetës së tyre, që thonë që janë tonat. Jezusi, kur na shpëton neve, që t'i përkasim atij plotësisht thotë, i gjithi ti do të jesh i imi. Unë të kam blerë ty. Në gjakun tim. Pra, le t'ja japim Jezusit gjithë veten tonë dhe të gatshëm të vdesim për të, pra që t'ja japim krejtësisht jetën tonë atij. Jepjani, thot apostulli Paul, trupin tuaj si një flitë të gjallë të shenjtë dhe të pranueshëm përpara Perëndisë. Kjo është gjëja e drejtë dhe e shenjtë përpara Perëndisë. Pra, kjo do thotë që çfarë tjetër? Do thotë që t'i japim Perëndisë mendjen, do t'i japim imagjinatën tonë, sytë tanë, veshët tonë, gojën tonë, duart tonë, gjithë funksionet që bën gjithë trupi jonë, seksin tonë. Keni menduar ndonjëherë, seksi nuk i takon juve, i takon Perëndisë. Kur ai thotë jepni trupin, jepni edhe seksin bashkë me trupin. Pra seksi nuk është diçka e juaja, i takon Krishtit. Ta përdorni në bindje ndaj fjalës së tij dhe në shërbim të tij, për lavdinë e tij. Nuk është i joti. Asgjë në fakt se joti, është tëra e tij. Dhe John Calvini shkruan kështu: ne nuk i përkasim më vetes. Prandaj mos lejoni as arsyen dhe as vullnetin tuaj të lëkujnë planet dhe veprat tona. Ne nuk i përkasim më vetes, prandaj le të mos ta bëjmë qëllimin ton të kërkojmë çfarë është e volitshme për ne sipas mishit ton. Ne nuk i përkasim vetes. Na aq sa mundemi, thot, le të harrojmë veten tonë dhe gjithçka që është e jona. E folura jon i përket Perëndisë. Prandaj mençuria dhe vullneti i tij le të shëndojnë të gjitha veprimet tona. Ne i përkasim Perëndisë. Si rrëdhim le të përpiqemi të gjitha pjesët e jetëve tona të drejtohen prej tij si synim i vetëm i ligjshëm i duhur ndaj Perëndisë. Kjo është thirrja e apostullit Paul. Kjo është thirrja e Perëndisë përmes apostullit Paul. Dhe apostulli Paul po na thret neve që nëse ne e kuptojmë çfarë kuptojmë, meditojmë, besojmë këtë ungjill, këtë rrjedhim të vetëm ka ungjilli për jetën tonë. Kërkon tërë jetën tonë të sakrifikohet e gjitha Jezu Krishtit. Në bindjen e fjalës së tij dhe në shërbim të tij, në botë edhe në kish, edhe kudo. Dhe le të mos këquptohemi në këtë moment. Shumë njerëz mendojnë që të japish veten Perëndisë të shërbesh plotësisht Perëndisë të shërbesh Perëndisë në kohë plot. Jo, nuk e kam fjalën për këtë. Disa njerëz kanë menduar se mendojnë që sa herë që unë them që të përkushtoj Zotin krejtësisht veten tonë, thotë të shërbesh Zotit në kohë plot. Jo, nuk po them këtë. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që kudo që ne jemi në shtëpi, kudo që ne jemi në rrugë, në punë, në shkollë, në kish, ne jemi ambasador të Krishtit. Trupi ynë nuk është i joni, po është i tij, dhe gjithë funksionet e tij janë të Perëndisë dhe duhet i përdorim për Perëndimin dhe për lavdinë e tij, në shërbim të tjerëve. Kështu që në punë je duke shërbyer të tjerëve në emër të Perëndisë. Në shtëpi je duke shërbyer të tjerëve në emër të Perëndisë. Në rrugë je duke shërbyer Perëndisë të tjerëve në emër të Perëndisë. Kudo që je i Perëndisë, i takon Perëndisë, gjithçka që është e jotja është e Perëndisë dhe përmes tyre si instrumente drejtësie, siç ta thotë Romakëve 6, duhet ja japim Perëndisë instrumente drejtësie, të mos ja japim mëkatin, mos ja japim vetes tonë, por të jetojmë si të gjallë prej së dekurish për Perëndimin dhe për lavdinë e tij. Dhe pyetja që shtrohet edhe një herë. A nuk dikush mund thotë, por shiko, si mund të jemi mirë me njerëzit që janë të këqij ndaj meje? Apo jo? Njerëzit nuk janë të mirë. Po, është vërtet, njerëzit nuk janë të mirë. Por një sekond. A ishim ne mëkatar?
Kur Perëndia ishte i mirë me ne, megjithëse ne nuk e meritonim, ai na shpëtoi, apo jo? A nuk do thotë që ne që kemi marrë natyrën e Perëndisë, dashurinë e tij, duhet jemi të mirë me atyre që nuk na duan. Të mirë ndaj të këqijve, ashtu siç ishte i mirë ai me ne, edhe ishte i mirë me ne na shpëtoi. Ai na deshin neve atëherë kur ne nuk e donim atë. Ungjilli ka një rrjedhim të vetëm, të jemi të mirë ndaj të gjithë njerëzve, pa dallim dhe pa përjashtim. Por me lejoni të jap një ilustrim. Dhe shikoni se çfarë na thot apostulli Paul tek e 2 Korintëve kapitulli 8. Në fakt, me lejoni të kujtoj pak kontekstin. Apostulli Paul i nxit besimtarët në Korint të mbledhin oferta për shenjtorët në Jeruzalem. Edhe për t'i nxitur atë, di çfarë bën? Ai në fakt u kujton atyre në mënyrën sakrifikuese se si kishin dhënë besimtarët e kishës në Maqedoni. Përmes shembullit të tyre ai do t'i nxjisë ata. Dhe shikoni se çfarë thotë te 2 Korintëve kapitulli 8 vargu 5. Dhe ai u bën një pyetje atyre, u tregon fakt atyre, pse besimtarët në Maqedoni, megjithëse ishin të varfër, që nuk kishin mundësi që t'u jepnin, në fakt kishin oferta për besimtarët në Jeruzalem që ishin në vështirësi, ai thotë, megjithatë ato dhanë, po si mundet që t'japin, thotë. Edhe ai na tregon neve te 2 Korintëve kapitulli 8 vargu 5 duke thënë kështu. Dhe jo vetëm vepruan ashtu siç shpresonim, po dhanë veten më përpara të Perëndisë dhe pastaj te ne sipas vullnetit të Perëndisë. Pra, shikoni vendi, dhanë veten e tyre përpara se të jepnin ndaj nesh sipas vullnetit të Perëndisë. Pra ju bindën vullnetit të Perëndisë. Pra, çfarë do thotë? Kur ne i japim Jezusit jetën tonë, kuleta nuk është e imja, ma është ati. I japim dhe kuletën. Gjithçka i takon atij. Dhe përdoret në mënyrë sakrifikuese për të. Dhe së fundi, apostulli Paul thotë, paraqitja e trupit tonë si fli gjallë i shenjtë i pëlqyeshëm Perëndisë. Ky është thot adhurimi thot i vërtet, adhurimi i mençur, adhurimi i arsyeshëm, shërbesa e mençur, se shërbesa është adhurim me vetvete, sipas asaj që Perëndia ka bërë për ne. Pra nëse Perëndia edhe një herë ka bërë aq shumë për ne, vetmja thot gjë arsyeshme, adhurimi i vërtet që i takon Perëndisë është i dorëzojmë komplet veten tonë Perëndisë, trupin tonë. Ky është adhurimi i duhur i Perëndisë. Tani, para se të kalojmë tek thirrja urgjente e dytë, më lejoni të pyet pyetjen. Po ju, a keni dhënë vetveten tuaj me gjithë zemër, plotësisht Perëndisë në bindje dhe në shërbim të tij si një flijë gjallë, i shenjtë dhe i pëlqyeshëm ndaj Perëndisë? Nëse ju nuk e keni dhënë, ju nuk e kuptoni ungjillin. Ju nuk e besoni ungjillin. Ju ftoj në fakt të meditoni për gjithçka që Perëndia ka bërë për juve, për mua, dhe si rrjedhimi i kësaj, në hirën e tij t'japim plotësisht veten tonë Perëndisë. Në mënyrë që ne të rritemi si të krishterë, ne duhet të paraqesim trupat tanë, jo më vetes tonë, jo për pëlqimet tona, jo në shërbim të vetes tonë, jo për interesat tona, jo për qëllimet tona, por në shërbim të Jezu Krishtit, në bindje ndaj fjalës së tij, si instrument të drejtësie dhe për të shërbyer atij kudo. Pra kjo është thirrja e tij. Pra para se të shpëtoheshim, Zoti ynë ishte vetvetja jonë, i shërbenim vetes tonë, jetoni për kënaqësinë tonë, por tani Zoti ynë është Jezu Krishti. Dhe ne i përkasim atij, do të thotë që i bindemi atij dhe i shërbejmë atij, jo më vetes tonë apo qëllimeve tona. Tani le të kalojmë te thirrja e dytë, urdhëruese urgjente, që në fakt nuk është një thirrje e dytë, por në vargun 2 na tregon mënyrën se si ne mund ta japim vetveten plotësisht Perëndisë. Pra si pyetja që ju mund të keni, si mund t'ia japim vetveten plotësisht Perëndisë? Edhe apostulli Paul thotë që mund ta paraqisni thot trupin tuaj si flit i gjallë, i shenjtë dhe pëlqyeshëm Perëndisë, vetëm nëse vetëm kur nuk konfirmoheni me këtë botë, por transformoheni thot, vetëm kur transformoheni me anë të ripërtëritjes së mendjes që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe përsosur vullnet i Perëndisë. Apostulli Paul po na thotë që për shkak të mëshirës dhe hirit të Perëndisë, trupat tanë duhet i përkasin Perëndisë si flijim i gjallë.
Por mëshirët e Perëndisë nuk sillen në mënyrë automatike në fakt që ne t'i bindemi Perëndisë në këtë mënyrë dhe shërbejmë atij në këtë mënyrë. Por, çfarë? Mëshira e Perëndisë përmes frymës së shenjtë, duke na ripërtërir mendjet tona, pra duke ndaluar së konfirmuar me botë dhe duke u transformuar përmes fjalës së Perëndisë, ne në këtë mënyrë mund të shenjtërohemi, mund të jemi një flim i gjallë në bindje dhe në shërbim ndaj Perëndisë. Tani, shikoni çfarë thotë në thirrjen e tij të dytë apostulli Pajl. Mos u konfirmoni me këtë botë, por transformohuni. Edhe në fakt ai po na përqet në strukturën e jetës krishtere. Pra në këtë kontekst fjala që përkthyer botë, fjalë për fjalë është në këtë epokë. Dhe çfarë është kjo epokë? Kjo botë, ose kur thotë botë, epokë, është pikërisht sfera e dominuar nga mëkati dhe nga vdekja, dhe ne jemi nxjerr nga kjo dhe ne ishte një kohë që i përkisnim asaj dhe bota i përket kësaj sfere të mëkatit dhe të vdekjes. Tani, më lejoni t'ju kujtoj një varg, ju mund të hapni Biblën te Galatës kapitulli 1:4, ku apostulli Paul aty na thot neve, Jezu Krishti, pra Galatës 1:4 thotë kështu: Jezu Krishti e dha veten e tij për mëkatet tona, për çfarë? Për të na shpëtuar, thot, nga kjo botë e mbrapsht, sipas vullnetit të Perëndisë atit ton. Kjo do thotë që të gjithë ata që kanë besuar nga Jezu Krishti kanë kaluar nga sfera e botës, e mëkatit dhe vdekjes, kanë kaluar në sferën e drejtësisë dhe të jetës. Pra megjithse ky transformim është përcaktues nga ana tjetër, edhe përcaktues dhe përfundimtar, por kjo nuk na izolon neve, pra nuk na shpëton ne dot nga bota, jetuarit në botë dhe influenca e botës, apo jo? Pra edhe një herë, ne jemi shpëtuar nga bota, por jemi në botë dhe nuk jemi shpëtuar në sensin nga, ose kuptimin nga influenca e botës ndaj nesh. Apo jo? Kështu që ndërkohë që ne vazhdojmë të jemi në botë, pra në një botë ku sundon mëkati dhe vdekja, ku ne kemi tendencë të influencohemi prej saj, pra ku jetojmë në një trup madje që akoma nuk është i shpenguar, apostulli Paul çfarë na thret? Ai thotë mos u konfirmoni me këtë botë, por transformoni me anë të ripërtëritjes së mendjes tuaj. Kështu që apostulli Paul po na thret neve në mënyrë urgjente, spari, pika e parë është mos e lini fare këtë botë ju modeloj sipas kallëpit të saj, formës së saj. Dakor? Çfarë do thotë kjo? Fjalë për fjalë do thotë ndaloni së jetuari, ose ndalojoni se lejuari botën, thotë ju me dëloj sipas kallëpit të saj. Mos e lejoni botën që të regoj se juve se çfarë duhet mendoni, ose si duhet jetoni. Tani, me lejoni të regoj që të dy foljet që kemi në këtë si konformoni ose dhe transformoni janë të dyja folje në kohën e tashme, diateza psore, mënyrë urdhërore. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ne nuk duhet ta lejojmë botën, pra të na modeloj neve dhe njëkohësisht duhet të lejojmë frymën e shenjtë me anë të fjalës Perëndisë të na modeloj, të na transformoj sipas vullnetit të Perëndisë. Dhe këto të dyja thashë janë diatezën psore. Pra ideja është që ne bota nuk duhet dhe nuk mund të na influencoj nëse ne nuk e lejojmë. Pra arsyeja pse na po na influencon bota është sepse po e lejojmë ne. Dhe apostulli Paul thotë ndaloni se lejuari botën të influencojë juve. Dhe nga ana tjetër, lejojeni frymën e shenjtë të transformojë jetët tuaja. Pra transformimi është puna e frymës së shenjtë, por çfarë bën? Ne lejojmë, pra ne I bindemi drejtimit dhe fuqisë së frymës së shenjtë për të na ndryshuar neve sipas fjalës Perëndisë. Tani, meqense folja edhe një ose kohë foljes konformoni është në tashme dhe urdhërore, kjo na tregon që ndërsa po si Paul çfarë po na tregon? Po na thotë që ky konformim nga bota mund të jetë duke ndodhur në atë moment. Tani ne mund të jemi duke u konfirmuar sipas botës, apo jo? Dhe thirrja e Perëndisë përmes apostullit Paul çfarë është? Ndaloni, thotë, së konfirmori me botën ose ndaloni si lejuarit botën t'ju modeloj juve si që mos e dëgjoni botën, mos as gjërat e botës, duhet ndalojmë thotë më një herë. Është një thirrje urgjente, urdhëruese. Ndalo me një herë së përshtaturi me botën në mënyrë thotë që të jetojmë për Perëndin.
Është e pamundur të jetosh për Perëndin nëse po i përshtatesh botës. Kjo është thirrja e Perëndisë që na deshi dhe dha birin e tij. Pra nuk është se ai po na kërkon diçka që nuk është mirë për ne, është më e mira për ne. Nga ana tjetër, transformimi, shenjtërimi nuk ndodh ndonjëherë. Transformimi ose rritja jonë shpirtërore është një proces i vazhdueshëm, që diçka e vazhdueshme që do nuk mbaron derisa ne të jemi me Jezu Krishtin. Dhe ne vazhdimisht çfarë bëjmë? Zhveshim njeriu ton të vjetër me mendimet e tij, me dëshirat e tij, me synimet e tij, me gjithë qëllimet e tij, me gjithë planet e tij, zëvendësojmë ato me mendimet e Perëndisë, me qëllimet e Perëndisë, me dëshirat e Perëndisë, me interesin e Perëndisë, me synimet e Perëndisë, me prioritetet e Perëndisë. Pra zhveshim njërin e veshim tjetrin. Dhe bindem Jezu Krishtin në mënyrë sakrifikuese. Tani, edhe një herë, kemi ju, secili prej nesh, çdo ditë ka dy modele. Ju keni çdo ditë ndodheni përpara dy modelesh. Modeli i botës dhe modeli që paraqet fjala e Perëndisë. Dhe çdo ditë ju duhet të dëgjoni thirrjen e Perëndisë, ndalos së modeluar sipas botës. Modelohu thot sipas fjalës time. Ne nuk mund dhe nuk duhet të zgjedhim ta lëm botën të na modelojë neve. Do t'i bindemi botës ose fjalës Perëndisë. Kjo është çështja çdo ditë. Fjala botë, fjalë për fjalë është përmenda pak më sipër epokë, kohë. Pra mos e lini këtë epokë, pra kjo kulturë, kjo lloj jete, kjo lloj që të modeloj ju, të tregoj si duhet jetoni. Ne si krishterë pra jetojmë në këtë epokë, por nëse e kuptojmë dhe besojmë ungjillin e Jezu Krishtit, duhet na çojë neve në transformim në përmes ripërtëritjes së mendjes tonë. Dhe çfarë do thotë kjo? Nuk duhet lejojmë veten as botën, as kusht tjetër të na stampojë neve veten e saj mbi ne. Duhet modelohemi sipas fjalës Perëndisë. Ne si krishterë duhet kemi parasysh që në bazë të ungjillit, në dritën e madhe të dëmshurisë së Perëndisë ndaj nesh, gjithçka që Perëndia ka bërë për ne, ai ka dhënë veten e tij për ne, ka vetëm një mundësi të vetme, ka vetëm një gjë të vetme që ne duhet bëjmë. Duhet i rezistojmë botës që është kundra Perëndisë dhe duhet të dëgjojmë frymën e shenjtë të kësa na transformon neve përmes fjalës Perëndisë. Pra ne ose do të dëgjojmë standardin e botës, vlerat e botës, do të jetojmë sipas botës, ose do të jetojmë sipas fjalës Perëndisë. Pra lajmi i mirë i Perëndisë cili është? Është ne nuk kemi arsye pse të bindemi botës. Si viktima të ndaj forcave tiranike të kësaj bote, por ne jemi në gjendje të rezistojmë presionit për shkak të veprës së Perëndisë me anë të frymës së shenjtë në ne, që ai punon në ne. Në fakt, e 2 Timoteut 1:9 thuhet që Perëndia nuk na ka dhënë neve frym frike. Por çfarë na ka dhënë? Na ka dhënë neve një frym force, dashurie dhe urtësie. Kudo që ne jemi, pra kudo që ju jeni, kudo që ju jeni, në shtëpi, në rrugë, në punë apo kudo, ju keni fuqinë e Perëndisë të rezistoni botës. Këtë është duke thonë apostulli Paul. Mos e lejo botën të tregojë se si duhet të jetosh. Ti ke fuqinë të thuash jo. Mund të rezistosh presionit botës, kësaj epoke. Kini besim të Perëndia, mbështeteni të keni, vendosin në zemrën tuaj që do të bindeni në fjalës tij dhe do të bindjeni atij dhe besoni fuqia e tij do të vijë tek ju. Në çdo ditë duhet të ripërtërim mendjet tona. Duhet të dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Ti mund të rezistosh pra presionit. Çfarë lloj presioni që ti mund ndodhesh në botë? Prandaj rezisto, prandaj mos u dorëzo. Këto fjalë duhet të dëgjojmë edhe një herë çdo ditë. Sa jemi ne në këtë jetë edhe një herë. Betejë jonë e vazhdueshme është të rezistojmë kësaj bote. Ne jemi në botë, por jo të kësaj bote. Duhet të rezistojmë që ajo të mos përpiqet na modelojë neve, na jap neve formë se si jetojmë sipas standardeve të saj. Ne si krishterë duhet të rrëfejmë me dhimbje, se tani ju mund të jeni tani, unë mund të jem duke modeluar sipas kësaj bote. Mbas unë jam duke tuar sipas botës, por thirrja e Perëndisë tani është thotë ndalo, si tuar sipas botës. Jeto sipas fjalës të Perëndisë. Dhe ne do shikojmë çfarë është thirrja. Transformohuni thot përmes ripërtëritjes së vazhdueshme të mendjes. Tani, transformimi ynë është pikë shenjtërimi ynë që vjen thot përmes kujt? Përmes ripërtëritjes së mendjes. Fjala që është përkthyer tani mendje, apostulli Paul ka fjalën më shumë për arsyet praktike. Pra, kur ne jemi duke menduar në mënyrë arsye praktike pse jetojmë dhe pse duhet jetojmë në Perëndin, si duhet jetojmë. Çfarë do thotë më tutje? Ne si njerëz jemi qenje që operojmë në bazë të gjërave që ne besojmë
ne operojmë bazë të dëshirave që ne na kontrollojnë dhe në bazë të kujt? Në bazë të përkushtimeve që ne kemi gjëra që besojmë, gjëra që duam, edhe gjëra që ne jemi përkushtuar ndaj tyre. Dhe çfarë do thotë kjo? Do thotë që këto na kontrollojnë neve dhe ne duhet që përmes hirit Perëndisë, përmes fjalës Perëndisë, të kontrollohemi nga e vërteta fjalës Perëndisë. Çfarë ne duhet besojmë, çfarë ne duhet dëshirojmë dhe çfarë ne duhet të përkushtohemi, duhet të ripërtërihet nga fjala e Perëndisë. Pra çdo ditë duhet pyesim mbi çfarë mënyre po operojmë. Çfarë jemi duke menduar, besuar në mendje. Çfarë jemi duke dëshiruar në zemër që po na kontrollon. Çfarë jemi i përkushtuar në këtë moment? Krishtit apo vetes tonë? Dhe duhet të ripërtërir mendja jonë në mënyrë praktike, nxjerr arsye praktike çdo ditë. Për shembull, kur ne zemërohemi me bashkëshorten, ose kur zemërohemi me dikë tjetër, dhe ne çfarë mendojmë? E kishin fajin rrethanat, e kishin fajin bashkëshortja, apo kishin fajin e personit tjetër. Në fakt jo. Ne në mënyrë të vetëdijshme ose të pavetëdijshme operojmë sipas atyre gjërave që ne besojmë, sipas gjërave që dëshirojmë dhe sipas gjërave që jemi përkushtuar, që na kontrollojnë neve. Pra kemi besime kontrolluese, dëshira kontrolluese dhe kemi përkushtimet që ne jemi përkushtuar ndaj tyre. Këto janë ato që na mbajnë neve. Dhe arsye pse zemërohemi është sepse ata nuk plotësohet ajo çfarë duam ne. Nuk është sepse na bën ata që zemërohemi. Dhe që do thotë duhet ta ripërtërim mendjen tonë. Pra ne si krishterë kemi nevojë çfarë? Çdo ditë të rregullojmë në mënyrë praktike, duke pyetur veten çfarë jemi duke menduar, besuar, dëshiruar, çfarë jemi i përkushtuar, a është në përputhje me jetën e re që ne kemi marrë në Krishtin dhe është në përputhje me fjalën e Perëndisë. Çdo ditë kërkon që ne ta riprogramojmë mendjen tonë sipas fjalës Perëndisë. Që edhe një herë, që mendimet tona, dëshirat tona dhe përkushtimet tona të jenë në përputhje me fjalën e Perëndisë sipas vullnetit të Tij, zbuluar në fjalën e Tij. Pra çdo ditë edhe një herë duhet të kontrollojmë çfarë jemi duke menduar, çfarë jemi përkushtuar, çfarë jemi duke dëshiruar. A është sipas fjalës Perëndisë apo nuk është sipas fjalës Perëndisë? Sepse në bazë të tyre ne operojmë. Kështu që ky është proces i vazhdueshëm çdo ditë. Çdo ditë ne duhet të rregullojmë çfarë dhe si mendojmë. Po mendojmë sipas fjalës Perëndisë apo mendojmë sipas vetes, apo mendojmë sipas botës. Dhe më lejoni të kthej pak tek Romakëve kapitulli 1. Edhe do marrëm shpresoj së shpejti. Romakëve kapitulli 1, vargjet 28 deri në 31. Dhe shikoni këtu kemi procesin e njeriu të vjetër. Dhe shikoni çfarë thot apostulli Paul atje. Për një moment, ju lutem hapni Biblat atje. Dhe meqense nuk e quajtën me vend të njohin Perëndin, Perëndia thotë i dorëzoi në një mendje të çoroditur për të bërë gjëra të pahishme. Pra çfarë kemi? Kemi një mendje të çrregullt, dakor? Që çon në çfarë? Në sjellje të pahishme. Pra arsyeja e sjelljeve të pahishme është mendja jone çorientuar në çrregullt, nuk po mendon sipas fjalës Perëndisë. Pra nuk e kanë fajin rrethanat, nuk e kanë fajin gruaja, nuk e kanë fajin ai me cilin ju punoni. E ka fajin mendja juaj si po mendoni në atë moment. Dhe çfarë do thotë kjo? Mendja edhe një herë është çfarë na kontrollon pra ne në gjërat që jemi duke besuar, dëshiruar dhe përkushtuar. Dhe në këtë mënyrë ne veprojmë. Në mënyrë që ne të ndryshojmë, ne duhet pyesim çfarë po besojmë, dëshirojmë dhe çfarë jemi përkushtuar. Pra ne duhet lejojmë frymën e shenjtë vazhdimisht të na transformojë, të na riformojë, të na rimodelojë, që jeta e re që ne jetojmë të jetë sipas vullnetit të Perëndisë zbuluar në fjalën e Tij dhe jo sipas botës apo sipas këshillës që ne mund t'i japim vetes tonë. Te e dyta Korintasve 3:18 është përdorur edhe njëta fjalë me të njëjtin kuptim, pra transformojë është përdorur edhe te ky pasazh dhe dëgjoni pak çfarë thotë apostulli Paul atje. Dhe në të gjithë thotë, duke soditur fytyrë zbuluar lavdinës e Zotit si në pasqyrë, transformohemi në të njëjtin shembullim nga lavdia në lavdi, po si prej frymës së shenjtë. Është i varg për të mbajtur në mendësh. Po si transformohemi?
Apostulli Paul thotë transformohemi si? Fytyrë zbuluar ne kemi parë lavdinë e Perëndisë, apo jo? Në fjalën e Perëndisë ne shikojmë lavdinë e Perëndisë, shikojmë kush është Perëndia, shikojmë mëshirën e tij, shikojmë hirin e tij, shikojmë veprat e tij, shikojmë soronitetin e tij, shikojmë gjithçka. Dhe thotë duke parë këtë si në pasqyrë, na tregon neve si duhet jemi, dhe ai thotë kjo është çfarë thotë fjala e Perëndisë, kjo është lavdia e Perëndisë. Dhe ju thotë duhet përputheni me këtë imazh. Duhet transformoheni sipas këtij imazhi. Të bëheni imazhi jonë është Jezu Krishti. Të mendojmë si Jezu Krishti, dëshirojmë si Jezu Krishti, të përkushtohemi si Jezu Krishti ndaj Perëndisë. Pastaj te Efesianëve 5:17 që lexuam, thotë mbusheni me frymën e shenjtë. Po të mbushemi me frymën e shenjtë do thotë mbushesh me fjalën e Perëndisë. Fryma e Perëndisë nuk operon si thua pa fjalën e Perëndisë. E dini, shumë njerëz e bëjnë shumë gogol, e bëjnë shumë të vështirë, shumë të komplikuar, sikur mbushen me frymën është një gjë krejtësisht të vështirë, një gjë krejtësisht të madhe. Dini çfarë do thotë mbushesh me frymën e shenjtë? Do thotë ta marrësh fjalën e Perëndisë, ta fusish në mendje, ta fusish në zemër, fjala e Perëndisë të banojë brenda dhe fryma e shenjtë pastaj të transformojë ty në fuqinë e saj ti bindesh Perëndisë. Të mbushur me frymën e shenjtë do thotë të mbushur me fjalën e Perëndisë dhe të bindesh fjalës së Perëndisë. Nuk është një gjë e komplikuar. Por ne kërkojmë që të mbushim me frymën e shenjtë pa u mbushur me fjalën e Perëndisë. Është e pamundur. Përgjegjësia jonë është edhe një herë është të bindemi punës së tij në jetën tonë. Përgjegjësia jonë është vetë disiplinimi për shënderim. Ne lexojmë fjalën e Perëndisë. Ne duhet ta lexojmë fjalën e Perëndisë. Me lejoni ta them një gjë të qartë dhe shumë të thjeshtë. Lezëm. Pa një kohë të mjaftueshme, të rregullt, të përditshme, të vazhdueshme në fjalën e Perëndisë, duke dëgjuar Perëndin përmes fjalës së tij dhe duke ju kthyer atij në përgjigje, në lutje, është e pamundur të shënderohemi. Nëse ju besoni që ka një rrugë tjetër, ju po gënjeheni nga vetja juaj apo nga bota. Është punë e vështirë. Por nuk e di nëse keni arritur në një gjë në jetë pa punë. Kërkon punë, kërkon rindryshim të orareve tona, kërkon rindryshim të çdo gjëje që prioriteti i jetës tonë është të dëgjojmë Perëndin në fjalën e tij, të lutemi atij dhe prej atje në qendër prej fjalës së tij të veprojmë dhe të operojmë çdo ditë në jetën tonë duke diktuar çfarë mendojmë, çfarë dëshirojmë dhe çfarë është vullneti i tij. Në bindje dhe duke jetuar në mënyrë sakrifikuese në shërbim të tij për lavdinë e tij. Pra, kjo është çfarë thotë fjala e Perëndisë. Çdo ditë duhet të vinë tek fjala e Perëndisë për të riprogramuar mendjen tonë. Çfarë ka bërë Perëndia? Kush është Perëndia? Kush jemi ne? Çfarë ka bërë për ne? Çfarë do ndodh me ne gjithë më radh? Dhe cili do të jetë rezultati? Rezultati është që ne provojmë praktikisht çfarë do Perëndia prej nesh. Në fund shikojmë rezultatin, që të provoni thotë cili është i miri, i pëlqyeri dhe përsosur vullneti i Perëndisë. Pra ne jetojmë për Perëndin dhe e lejojmë Perëndin të na modelojë mendjet tona nga brenda, konfirmojmë dëshirat tona, çfarë ne besojmë, çfarë ne jemi përkushtuar në përputhje me fjalën e Perëndisë, në përputhje me planin dhe ne ndryshojmë çdo ditë në këtë mënyrë. Në këtë mënyrë ne shënderohemi. Tani, çfarë do thotë kjo për ta mbyllur? Si rritemi, si shënderohemi? Duke medituar mbi atë çfarë Perëndia ka bërë për ne në Krishtin. Meditojmë me mëshirat e tij, meditojmë me hirin e tij. Ne mbushim mendjen me Krishtin, me fjalën e tij. Ne mbushim me fjalën e Zotit si sot Kolosianëve 3:17, Efesianëve 4:23, ripërtërini në frymën e mendjes tuaj. Por çfarë do thotë kjo? Çfarë do thotë kjo praktikisht? Do thotë që ne jemi çdo ditë në ndikimin drejtues të fjalës së Perëndisë në gjithçka. Do thotë që praktikisht çfarë do thotë? Do thotë që mendjet tona duhet pushtohen nga Krishti dhe nga fjala e tij, të ndizet zjarr në zemrat tona dashuri për Krishtin dhe për lavdinë e tij. Dhe atëherë ne mund të shkojmë në botë, jetojmë për të dhe të shërbejmë atij. Por një pyetje e fundit për ta mbyllur, si të ka përcjell ngjeljen tonë nga ana frymërore shpirtërore? Pra si ju mund thoni unë kam ngecur në vend, nuk po as përpara. Si mund ta kapërcej? Pra si mund të rritem? Romakëve 12:1-2 na tregon ne mënyrën për ta kapërcyer, mënyrën për ta mposhtur rënien tonë shpirtërore, ose ngecjen tonë në vend,
ose mos bindjen tonë të vazhdueshme ndaj Perëndisë. Pra, mënyra që ne e bëjmë është që me gëzim, me kënaqësi, me dëshirë, me gjithë zemër, ja ofrojmë plotësisht veten tonë Perëndisë. Pa jo ofruar veten tonë plotësisht Perëndisë, të gjithë trupat tonë, gjithçka që është e jona, duke ja dhënë atij në mënyrë flijuese, ne nuk mund të zbulojmë as kuptimin, as qëllimin dhe as kënaqësinë e jetës. Dhe me lejoni të jap tre pika kryesore dhe do ta mbyllim. Çfarë do thotë kjo? Do thotë praktikisht meditoni mbi mëshirat e Perëndisë. Kjo do thotë që jo thjesht mëshirat e përgjithësisë e Perëndisë në përgjithësi, por për veprat dhe veprimet specifike të Perëndisë në kryq. Nëse na mungon pasioni ose interesi ose dëshira për të qenë një njerëz i shenjtë, kjo vjen që ne nuk e mendojmë dhe nuk e besojmë mëshirën e Perëndisë ndaj nesh. Ne nuk e besojmë, nuk e mendojmë dhe nuk e besojmë që Perëndia është realisht ka qenë i mëshirshëm me ne. Është e pamundur që ne të mbajmë një rritje dhe në shenjtërinë në jetën e krishterë pa u ndezur flak brenda zemrave tona dashuria për Perëndin, si rezultat i meditimit në dashurinë e tij për ne, është e pamundur të jetosh si krishterë. Pra ne kemi nevojë të fillojmë të meditojmë mbi mëshirat e Perëndisë. Që sot, merrni sot kohë, edhe gjatë javës, të meditoni me mëshirat dhe hirin e Perëndisë ndaj nesh, ai është personalisht. Pastaj, le të kujtojmë vetes tonë që përgjësia vetëm racionale që Krishti ka dhënë veten e tij për ne. Pra, edhe një herë, mendojeni shumë thjesht, sepse po përdor fjalë shumë më mba. Qofse Krishti ka dhënë tërë jetën e tij për ju. Ai erdhi, la afronin, jetoi për ju, vdiq për ju, u ngjall për ju, ndërmjetëson për ju. Dakor? Çfarë ripërtëritje të mendjes duhet bëjmë ne? Si duhet ta arsytojmë praktikisht? Pra çfarë rrjedhimi praktik ka ky? Ka vetëm një vendim. Që jeta jon duhet I jepet atij plotësisht, tërësisht, në mënyrë flijuese, në bindje dhe në shërbim ndaj tij. A keni bërë ju? Ju ftoj ta bëni. Së treti. Në fakt pale së treti. Ju ftoj të mbani përmend Galatës 2:20. Apostulli Pale përmbledh mjaft mirë këtë çfarë sapo thash. Galatës 2:20. Nuk ka rrugë tjetër të mesme ose rrugë tjetër përveç se të shkojmë te fjala e Perëndisë, të meditojmë fjalën e Perëndisë, të meditojmë çfarë ai ka bërë për ne, për të rezistuar botën dhe për të shëndëruar. Së treti. Le të mbajmë mend që mendjet tona kanë nevojë të ripërtërihen çdo ditë. Ato ndoten çdo ditë nga bota, ndoten çdo ditë nga mëkati. Ka nevojë të pastrohen me fjalën e Perëndisë. Ne nuk duhet të modelohemi as nga bota, as nga asgjë tjetër, por duhet të transformohemi nga brenda jashtë. Pra kjo kërkon çfarë? Kërkon që rregullisht ne të meditojmë kush është Jezusi, çfarë ka bërë për ne, edhe çfarë kërkon ai prej nesh. Të reflektojmë cili është vullneti I tij, I përsosur, I miri dhe përkryeri, pra vullneti I Perëndisë për jetën tonë. Pra si duhet veprojmë? Edhe çfarë po bën ai në jetën tonë, si ta ndryshon neve, dhe sfundi. Le të mos jetojmë sipas ndjenjave tona. Çfarë më thon? Për shembull, ne ndjemi, ndjemi lodhur sot, nuk e lexoj Biblën. Sot nuk shkoj dot në kishë. Nuk e bëj dot sot. Këto janë ndjenjat. Po jetoni sipas ndjenjave. Nuk lutem. Nuk lodhur. Këto janë ndjenjat. A janë ndjenjat gabim? Ja. Por, sipas ne duhet jetojmë sipas vërtetës së fjalës Perëndisë, çfarë është e vërtetë, sipas fjalës Perëndisë, jo si ndjehemi ne. Sipas së vërtetës kush unë jam në Krishtin, sipas së vërtetës çfarë ka bërë Krishti për mua, sipas së vërtetës që çfarë unë duhet të mendoj, çfarë unë duhet dëshiroj, sipas së vërtetës çfarë unë duhet përkushtohem në fjalën e tij. Dhe në këtë mënyrë ne çdo ditë e ripërtërim mendjen. Kush jemi, çfarë Perëndia ka bërë? Në këtë mënyrë e ripërkushtojmë veten tonë, e riflijojmë veten tonë Perëndisë të jetuar për lavdinë e tij. Dhe në fund fare, ju ftoj në fakt të përdorni abetarin e Ungjillit për të medituar. Merrni abetarin e Ungjillit, ne kemi plot për tyre. Merrni ato 4 pikat kryesore që reflektojnë kush ishim, çfarë ka bërë Krishti për ne dhe përgjigjen tonë, dhe le të meditojmë, le të predikojmë Ungjillin vetes tonë. Le të përdorim si një mjet që ne kemi votuar, që mjet që na çdon Perëndia. Le të shkojmë në lutje për Perëndin.
Vllai dashur, ne vim në praninë tënde të shenjtë dhe falenderojmë o Zot që Ti dhe gjojmë më të shmuar për ne mëkatarët. Ne miqtë tu. Dhe unë lutem o Zot që në kthim si rrjedhim në bindje ndaj Teje, o Zot, si mirënjohje, ndaj mëshirave Tua të pafundme, ndaj hirit pafund, o Zot, ne do ta japim plotësisht veten tonë, tërë trupin tonë, tërë qenjen tonë, në kushtim të plotë ndaj fjalës tonë. Jetojmë çdo ditë në bindje të shenjtë, të ndarë veçantë, të ndarë nga bota, të pëlqyeshëm për Ty, të bërë vullnetin tonë sipas fjalës tonë. Ndihmo Zot që ato të vërteta mos të bien vesh të shurdhër, por ato të vërteta të vazhdojmë të meditojmë, jetojmë sipas tyre. Ndihmo Zot, vazhdojmë të mendojmë për Ungjillin, të vazhdojmë të thellohemi në të, të besojmë shumë në të dhe të transformohemi përmes Tij. Të bëjmë për diçka në emrin e Krishtit. Amen.